mundësi për Brojan. Edy Reja është optimist për dy ndeshjet e tetorit me Hungarinë në transfer dhe Poloninë e Jerullbenia. Trenjeri komtares në konferencën për shtyp deklaroi se do të ishte I kënaqur me 4 pikë në këto sfida direkte, por duke I marrë ndeshjet njëra pas tjetrës. Tutte due le gare sono importanti e decisive. Janë dy ndeshje shumë të forta. Për mua është e rëndësishme që Shqipëria po rritet. Jemi skuadër kompetitive, një humbje na largon nga ëndra që kemi për në play-off. Është e detyrueshme që të marrim dy rezultate pozitive në dy ndeshjet e ardhshme. Janë dy ndeshje vendimtare. Në rastin më të keq, dua që të marrim me çdo kusht 3 pikë me Poloninë që të ruajmë pozicionin dhe për të shpresuar deri në fund. Por për mua ideale është 4 pikë në këto dy ndeshje. Trajneri Reja pohoi se do të kërkoj të bëj më të mirën me lojtarët që ka në dispozicion. E rëndësishme sipas teknikut italian është që deri në ndeshjen me Anglinë, kombëtarja të jetë në lojë për kualifikim. Shanset varen nga ne, e kemi vetë në dorë. Nëse mundim Poloninë, jemi në rrugë të mbarë. Të tre skuadrat I kanë shanset e njëjta për në play-off. Jemi në kondicionin e duhur për të arritur objektivin. Është shumë e rëndësishme që të jemi në lojë para se të shkojmë te ndeshja me Anglinë. Në fund Reja sqaroi edhe çështjen e Teulan Xhakës, I cili nuk do të vi. Pas ftesave të njëpasnjëshme dhe refuzimit nga ana e mesfushorit, trajneri nuk do ta grumbulloj më.